18 ambasador të vendeve të bashkimit Europian në Tiran të kryesuar nga Luigi Soreca kanë zhvilluar me gjithësin e sotëm një takim me krerë të partive të opozitës së bashkuar në Selim Blu. Ky zhvillim vjen në 2 ditë pas shëmbjes së teatrit kombëtar dhe 2 protestave të zhvilluara nga artistët të mbështetur edhe nga përfaqësues të opozitës dhe qytetar. Takimi me styre ka zgjatur rreth 90 minuta. Gazetari Euronews Albania Renaldo Saljani ndodhet në Selim Blu, do të hap më shumë informacion lidhur me këtë takim që është zhvilluar. Renaldo, të përshëndes, atëherë cila ka qenë kryefjala e diskutimeve mes 18 ambasadorëve dhe kryedemokratit Basha? Përshëndetje Bruna, dy kanë qenë çështjet e diskutuara në këtë takim që zgjati për më shumë se 90 minuta në selin e Partisë Demokratike. E para ishte çështja e integrimit evropian të Shqipërisë. Kryeopozitari Basha u ka bërë me dije ambasadorëve të vendeve të Bashkimit Evropian se opozita e bashkuar është pro integrimi dhe do të punojë për plotësimin e 15 kushteve të vendosura nga Bashkimi Evropian, por sipas Bashës është majoranca ajo që po e pengon integrimin e vendit duke mos bërë asnjë hap përpara për 15 kushte e vendosura. Çështja e dytë është situata ekonomike pas pandemisë së COVID-19. Zoti Basha tha se u ka bërë me dije ambasadorëve të Bashkimit Evropian se vendi ndodhet në një gjendje të vështirë ekonomike dhe e pret një dimër ekonomik sipas tij pas përfundimit të pandemisë së COVID-19. Deri në fund të majit do të marrin ndihmë financiare bizneset dhe qytetarët të cilët kanë mbetur pa punë, por pas fundit të majit edhe kjo ndihmë sado e vogël sipas Bashës nuk do të shkojë më këtyre familjeve apo bizneseve të cilat kanë humbur vendet e tyre të punës apo janë në një situatë të vështirë ekonomike. I pyetur nga gazetarët në qoftë se çështja e tryezës për reformën zgjedhore ka qenë një nga pikat e diskutimit dhe a do të marrë pjesë opozita e bashkuar në Këshillin Politik, zoti Basha nuk e ka mohuar që opozita do të marrë pjesë në Këshillin Politik, nuk ka një vendim për tërheqjen nga Këshilli Politik, por sipas tij, opozita nuk mund të shërbejë si një fasad për majorancën, pasi sipas zotit Basha, majoranca është duke e përdorur opozitën si një fasad, ku nga njëra anë ullet në tryezën e reformës zgjedhore dhe nuk sjell propozime dhe nga ana tjetër ndërmer vendime që e detyrojnë atë që të largohet nga tryeza e reformës zgjedhore. Por për më tepër le të ndjekim një pjesë nga prononcimi i zotit Basha në përfundim të takimit me 18 ambasadorët. Kam kërkuar nga ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian ndihmën e vendeve anëtare që Shqipëria të mund të plotësojë kushtet për integrimin, që Shqipëria të mund të hap negociatat, që Shqipëria të mund të ketë mbështetjen e nevojshme, politike dhe financiare që e ka sot nevojë më shumë se kur për të përballuar situatën krejtësisht në krizë, e kemi investuar kredon tonë morale dhe politike, dhe përgjegjësia për mbarvajtjen e reformës zgjedhore dhe për çuarjen e saj deri në fund, në veçanti sipas afateve që u shpallën para një jave, është tërësisht e Partisë Socialiste. Fasad nuk mund të jemi. Në këtë transmetim të drejtë për drejtë sërish Bashkë Renaldo, ndërkaq për nesër është paralajmëruar një tjetër protestë nga ana Aleancës për mbrojtjen e teatrit. A do të jetë e pranishme sërish opozita e bashkuar? Po, Bruna, opozita do tjetë në mbështetje të protestës së nesër me të thirur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Zoti Basha u shpreh se edhe ai vetë do tjetë i pranishëm fizikisht dhe Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar do të angazhojnë të gjitha strukturat dhe antarët e saj në rrethe për të sjellë në këtë protestë të thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Gjithashtu kujtojmë që më herët zoti Basha është shprehur se edhe opozita do të nisë një stinë të re protestash, por ende nuk dihet një datë se kur opozita do të rasë një protest kombëtare. Pas përfundimit të takimit me ambasadorët, mbledhja ka vijuar në selinë e Partisë Demokratike edhe për 60 minuta të tjera mes zotit Basha dhe aleatëve të tjerë opozitar. Nuk dihet se cila ka qenë temë e diskutimit 60 minutësh pas takimit me ambasadorët, por kjo është një mbledhje e cila mbahet çdo të martë në selinë e Partisë Demokratike për organizimin dhe për koordinimin e punës në kampin opozitar. Përsa i përket protestës së nesër me Renaldo, kur do të nisë ajo dhe si është parashikuar të zhvillohet? A ka një skenar, ka informacione deri tani?
Nga ajo që deklaroi dje zoti Robert Budina në mbyllje të protestës, protesta e nesërme do të nisë në orën 17:30 minuta dhe nuk ka një skenar se si do të vazhdojë apo sa do të zgjas, dim vetëm që do të jetë një protest përpara Ministrisë së Brendshme, ndërsa aktorët dhe Alianca në Mbrojtje të Teatrit Kombëtar janë shprehur se nuk do ta lejojnë hapjen e gropës për fillimin e punimeve për ndërtimin e Teatrit Kombëtar. Tani më ky është qëllimi i tyre, që në sheshin ku ka qenë dikur Teatri Kombëtar të mos fillojë ndërtimi i teatrit të ri, por të rindërtohet teatri, ashtu si që ka qënë si pas skicave dhe projektit të arkitektit italian që e ka projektuar në vitin 1938 Teatrin Kombëtar. Do falenderoj Renaldo për informacionet që përcollet drejt për drejt në studion e lajmeve në Euronews Now.